Alo, babi, ku je? Shko shpejt, pritëm te veni. E kanë nalë atë majmunin dajt, po më duket. Po e s'pe di, po the s'kum fol kurgjë. Po s'i besojnë atina. Majmun është ai. Hajt shko pritëm te veni shpejt. Hajt. Alo, Jetë. Edhe po ke ftyrë më më thirrë Jeta? O idiot, o i pa ftyrë, që sa s'mu ki lajmu tash po më thirrë o Jeta? Ka dalë për se ka ndodhë diçka, s'kom pas as kohë me të lajmëru. Veç isholla nona s'ka dek, se për tjera sana hiç s'është më interesu, hiç. Jo, jo, s'është nona be, po mu ka dosht me udhëtu jashtë shtetit. O, bosi, të pas kanë bo të ranët, me udhëtu jashtë shtetit, a? Jo, be zemër, jo. Jo, mos të më thoj ti mu zemër. Ka dalë për se s'është qaq e thjesht puna. Po çka me të ngu unë ty, ti mu më qatë në situata ku unë do të me shku te shefi yt, edhe ai mu ngu të mu. Qysh? Qa lype dhe atje me shku në punë? Qysh më e çka lypa me shku unë atje, ti ki ma shumë se 24 orë që s'mu ki lajmru. Unë nuk e di a je gjallë, a ki dek, çka u bo me ty. O, veç u doft me ardhë gjithë qysh në Gjermani. Qysh, ti për një me e ki, ja? Po dhe Jetë për një me. Edhe një herë po të ves, mos bërë hajgare. Për çka e shku në Gjermani, edhe ka një ki vetë, për çka ki shku? O, ka dal bre, ka dal, sobër, qëtë o, ka dal. Se ti e din edhe vetë që nonën e kam smut. Terapia shtrejt, por s'më jep kërkush borxh, me rrogë kamarierit, ka me të shkyma për para atë rrogë s'jam të ditë. Mu ka dosh gjithë qysh me në Gjermani për me mujt me bu diçka. Po, se ty ishin kanë të të prit atje me pare n'dorë, si shkojsh ti tak parët. O jo bre, jo, po Erolli, e shuki jem, e ka pos një shok të vetin në Gjermani, e ka një firmë ndërtimtarisë. A, ma ka siguru vendin e punës, për me mujt me bu bile dhe pare, diçka, pas një 4 muje, bile me mujt me marrë nonën. A veç nonën, a? Ka dalë dhe zemër njerë, tra tu në bile të muj me marrë nonën. Edhe janë dhe renin njerë. Mas pare, as të fijum, si jem as kur gjë veç tu kalu bashkë. Edhe s'jam të dita se jam të fol, se s'jam ngi gjëm i ladh i tesht jam. Jo, në pesho që ti nuk i të dita as çka i të fol, se ti në mene pas ke veç nonën tonë me marrë me ratu, mu, këto. A bëm be njerë veç pak, a bë veç të ratu në ati marrë komt e mija njerë. Tani edhe ty, se s'lokes. Jo, ti shlirë kry punët e tua, se ti e pas ke menu bëll mirë qysh pas ke me mja bo. Me mu ti e ke kry, e ty Zoti isholla tonat mirat.